e më pikun e temperaturave të larta, e that, e pat në fakt se si edhe nga Instituti Meteorologjik i Kosovës propozohej që të mos dilni jashtë, mund të bëni aktivitete të ndryshme të cilat janë në hapësira të mbyllura. Dhe njëra prej aktiviteteve më interesante që këtë vit po organizohen në vendin tonë janë kampet verore nga organizata të ndryshme, të cilat kryesisht po merren me të rinjët. Dhe njëri prej aktiviteteve, ose më mirë të themi njëri prej kampeve verore për cilin neve dhe ju kemi folur më parë në Bonban, është ai i Bane Vet Makerspace, një organizat e cila gjendet në Gjakov, ajo e cila po organizon kampe verore për të tretën herë me radhë. Kampe në të cilat po marrin pjesë fëmi nga vendet të ndryshme të Kosovës, të cilët e duan teknologjinë, duan të mësojnë më shumë për teknologjinë, duan ta njohin nga afër. Dhe ne vendosëm kësaj që të shohim punën që ata janë duke bërë këto ditë dhe në ditët në vazhdim. Është një punë vërtet interesante e cila na i sjell fëmijët më ndryshe nga që jemi mësuar të shohim më parë. Vera në Kosovë njihet për fluksin e madh prej bashkëdetareve nga diaspora. Sidomos korriku e gushti njihen për numrin e madh të vizitorëve. Por fatkeqësisht vendet dhe aktivitetet e dedikuara për fëmijë gjatë kësaj sezone mbeten të pakta. Andaj për një verë më atraktive, me më shumë lojra dhe fest për të tretin vit me radhë, po kujdeset kampi veror në Gjakov bën e vet, në kuadër të cilit po marrin pjesë fëmijët nga Kosova e diaspora. Koordinatorja e projektit Bonevet, Zanan Albani, tregon për aktivitetet e shumta që po i bëjnë fëmijët në kuadër të këtij kampi veror, si instrumente me qarqe elektrike, 3D printer, kitara elektrike e shumë çka tjetër. Për këtë javë kena ndërtimin e instrumenteve muzikore, ka një interes mjaft të madh prej të rinjëve. Është me të vërtet për të çuditur se sa me entuziazëm vijnë fëmijët, se sa me dëshirë krijojnë dhe realizojnë projekte të ndryshme. Gjatë kësaj jave janë përfshi aktivitete nga më të ndryshme që ofrohen në Bane Vet, duke filluar me mësimin e 3D modelimit, me pjesë të se si të krijojnë instrumentet të tyre me qarqet elektronike, muzika si tinglon me nëpërmjet eksperimenteve të ndryshme. Kemi edhe tri javë të tjera që jemi duke u përgatitur për kampet e radhës, ka një interes mjaft të madh. Gjithashtu duhet të theksohet se interes ka gjithë prej diasporës, si dhe nga qytetet e tjera të Kosovës, të cilët janë pjesëmarrës. Më së shumti nga Prishtina po vërehet një interes më i madh. Më të entuziazmuarit janë vetë fëmijët pjesëmarrës dhe krijues të pajisjeve nga fusha e teknologjisë. Kampi verur bën e vetë më pëlqen shumë dhe edhe që është hira parë, unë jam shumë e gëzuar si çfarë për mësoj këtu. Qka të pëlqen më shumë ti? Më shumë ti më pëlqen aktivitetet që i bëjmë këtu dhe si sillen me ne. Të pëlqen mësuse? Po, ato janë shumë të mira dhe sillen shumë mirë me ne. E çfarë të pëlqen më shumë ti nga aktivitetet ose ndonjë gjë? Mua më pëlqen sepse këtu punojmë me kompjuter dhe kemi punuar në 3D printer, kemi bërë forma dhe nga kompjuteri kemi shkuar te 3D printeri dhe kemi 3D printuar ato. Kjo është bërë gati por tani kam mbetur vetëm që ta programoj, që dhe pastaj mund të bëj një zhurm si një gitare për vërtet. Po si ndihesh ti për këtë? Unë ndihem shumë i entuziazmuar sepse më zipres që ta shoh se si mund të punoj një gitare e tillë. Unë sot kam ndërtuar një gitare elektrike bashkë me grupin tim. Si tu ka duku këtë javë kampi verë? Mua kjo javë më ka duku shumë bukur, për fatë ke që nuk do të vi dhe javëve të tjera, mua më ka pëlqyer shumë. Ne kemi ndërtuar një radio, ajo është ndërtuar prej bitave, edhe ata janë duke e programuar. Dhe këtu kemi ndërtu disa dëgjuese që i kemi punu me një maqin e që me laser, ajo shumë i nxehtë edhe i ka prej këtu. Pastaj kemi dollë në obor dhe i kemi ngjyrosur me spray ngjyrë kaltër dhe ngjyrë kuqe. Pastaj kemi
kemi futur atë mekanizmin, kemi na kanë ndihmuar një i rritur dhe pastaj këto kanë nisë me bë muzikë. Edhe zëri dëgjohet shumë i madhë. Studentja dhe mentorja nga Finlanda, Bulza Krajkova, është ajo e cila po i mëson fëmijët tan rreth shkencës dhe teknologjisë praktike. Bulza shumë e emocionuar me shkathësitë e fëmijëve tan, ashtu siç është edhe mentori tjetër, Santeri Norpa. Jam ardhëm bën e vetë për me bo praktikën si mentore, ku gjatë kampit veror po i ndihmoj me anë të eksperimenteve të shumëta, ku përmes Legove, Little Bits-ave dhe 3D printimit pa arrin fëmijët me mësu se si funksionojnë qarqet elektronike, si funksionon 3D printimi, edhe pa arrin me dash teknologjinë edhe me mësu sa më shumë rreth shkencës edhe teknologjisë. Ka qenë kënaqësi shumë e madhe me punu edhe me pa që edhe në Kosovë, domethënë kemi mundësi për me mësu teknologjinë praktike dhe shkencën praktike. Një prej gjërave ma unike që e ka Boneveti është që nuk është që vetëm mësojnë pa ata dhe arktohen, ku krijojnë shoqëni të ndryshme prej veneve ndryshme të Kosovës edhe diasporës, ku përmes lojrave aktivitetet të ndryshme ata edhe arrin me dash teknologjinë edhe me dash që kur dalin prej Bonevetit me studiu për shkencën e teknologjinë. We have been here interns for now almost 2 months. Ne jemi këtu që 2 muaj. Unë po trajnoj për 3D modeling, ishte eksperiencë e mirë për mua të trajnoj fëmijët për 3D printer dhe jam shumë i entuziazmuar që i takova persona që organizuan kampin Bonevet. Jam i gëzuar që jam pjesë e kësaj. Këtë vit, kampi veror i cili po mbahet në komunën e Gjakovës do të ketë 5 javë aktivitete dhe aventura përmes të cilave fëmijët do të rrisin aftësitë dhe shfaqin talentin e tyre në art, film, muzikë dhe teknologji.